Nga 22.100 maturantë që garuan për të nisur studimet e larta në universitet, rreth 70% e tyre janë regjistruar në një program studimi. Interesi më I lartë është vënë re në degët e fushës së mjekësisë, duke vijuar më pas edhe me programet e studimit në inxhinieri, shkenca ekonomike e juridike. Për Syri Televizion, drejtori I rrjetit akademik shqiptar Arjan Xhelaj dha më shumë detaje në lidhje me regjistrimin e maturantëve në universitete. Jemi në shifrat e 15.200 maturantë të cilët tashmë kanë bërë zgjedhjet e tyre dhe regjistruar nga programet e studimit të ciklit parë, qofshin ato bachelor, studimet të integruara apo ato profesionale dyvjeçare. Mjekësinë e përgjithshme, e cila është e para që ka realizuar kuotat brenda tre fazave të para të raundit të parë. Stomatologjia ka ngelur vetëm një kuotë, farmacia dy kuota, infermeria gjithashtu vetëm një kuotë. Ka ecur shumë në degët e teknologjisë së informacionit, po ecur të mira edhe shkencat ekonomike, gjithashtu dhe juridiku. Në Universitetin Politeknik kemi fakultetin e arkitekturës dhe urbanistikës që ka realizuar 100% kuotat në të gjitha programet e studimit. Edhe pse në periudhë pandemie, interesi I maturantëve për ndjekjen e studimeve të larta ka qenë I pandryshuar, madje këtë vit kanë aplikuar rreth 200 maturantë më shumë. Me përfundimin e raundit të parë, maturantët do të kenë mundësinë të aplikojnë në raundin e dytë, I cili nis më datë 19 deri më 21 shtator. Akoma dhe 7000 maturantë plus maturantët që kanë mbaruar provimet e vjeshtës, të cilët do të kenë mundësia nga dita e diel për 3 ditë përmes portalit të Ulbenit të aplikojnë me formularin A2 dhe të hedhin 10 preferenca. Kuotat e tjera do të shfaqen nga nesër në portalin e Ulbenit dhe të shikojnë ato programe që do ketë kuota të tjera, ato të aplikojnë. Të gjithë maturantët që janë regjistruar kanë mundësi që në datat 16 dhe 17 shtator të çregjistrohen pranë sekretarive të fakulteteve, nëse me pikët që kanë mund të fitojnë një degë tjetër që e preferojnë më shumë. Ky është viti I 5 që regjistrimet kryen nëpërmjet portalit Ulbenia, e deri më tani kjo procedurë ka rezultuar e qartë për maturantët.